Imam Kadhimi, paqe qoftë mbi të, dhe Ebu Xhafer Mensuri. Në kohën e sundimit të Ebu Xhafer Mensurit, alevit provuan fatkeqësitë më të ashpra. Ata i ndiqte padrejtësia, terrorizmi dhe vrasja. Imami, paqe qoftë mbi të, e dinte fare mirë se rezistenca me armë do të dështonte. Ai nuk e shfaqi qëndrimin e tij dhe e fsheu kundërshtimin për Mensurin. Kaluan vitet e Mensurit të rënda dhe të hidhura për imamin, paqe qoftë mbi të, dhe alevit në mënyrë të veçantësi dhe për kundërshtarët dhe ymeti në përgjithësi. Mensuri i rrëmbeu pasuritë alevive dhe i burgosi ata. Po ashtu, ai i përzuri ata në çdo vend që ndodheshin dhe përdori tortura të rënda për ata dhe përdori mënyra artistike në vrasje. Ai ndërtonte mbi to shtylla betoni dhe ata ishin të gjallë, i ndalonte atyre ushqimin dhe i vriste të uritur në brendësi të burgjeve të tij të errta, ose i rrihte pa mëshirë me hekura derisa të vdisnin. Periudha e imametit në kohën e Mensurit zgjati afërsisht 10 vjet. Në atë periudhë imami jetonte nën kontrollin e spionave dhe mjeteve të spionllëkut, derisa Mensuri vdiq me 3 Dhul Hijhe në vitin 158 të Hijrit. Mbas tij e mori pushtetin djali i tij, Muhamed Mehdiu.